Në një postim në rjetin social Facebook, Ismail Selmani nga jashinca i njohur me novkën e luftës komandant Mala. Njofton të gjithë miqë shokë, dashamira si të bashka se me një mbëdhjet qërshor, pas shumë viteve ai në mënyrë legale do të kaloj kufirin globoqit si jashinc, me qka do të kthehet në vendlindjen e ti në jashinc, pasi që një kohë të gjatë ka qëndruar në Kosovë. Ismail Selmani Mala thot se ka zgjedhur datë një mbëdhjet qërshor, nga shkaku se pikrish në këtë datë të vit 2019, Komsoria Bitaneze në orën 6 të mëngjesit ka hyrë në Kosovë, ja se që ka shkruan komandant Mala në postimin e ti në Facebook. Pas shumë vitesh me rath, erdi dita edhe për mu që të jemi lirë, kështu që për her të parë mu dha mundësia që të kaloj kufirin Kosovë-Macedoni, globoqitës i ashtinës vendlindja ime, ditën dhe datën që e zgjeda për të kaluar në për kufirin, ashtu si që se kur më lartë, ka një datë historike të një mbëdjet qëshori të viti 1999, sepse po në këtë Kosovicë si pjestari luftës shlirimtare të Kosovës në orën 6 të mëngjesit u pritë këmsoria Britanezi e Natos nga unë dhe disa luftar të tjerë që i përshëndes. Andaj dhe një herit më gëzon fakti se do të jem afër familjes në nëz vëlezërve dhe të gjithë azetarve dhe vendazve. Miru pafshim deri më një mbëdhjet qërëshor në kufirin globoqit jazhinsë.